Është akoma e vogël në moshë, por me një talent të jashtëzakonshëm në art. Përmes shpirtit të saj artistik, ajo ka arritur të vënë pa piktura të veçanta që po pëlqejnë mjaft shumë nga të tjerët. Wayne Damiaku në rrefeu për emisionin Rrit se si ka nisur gjithçka për të. Kam fillu prej si kam qenë 8 vjeçare, më kam prit shumë mirë si nga ona e profesorit, po ashtu edhe nxënësave. Më ka pëlqyer më shumë të piktura, më shumë peizazhet, po kur kam qenë 4 vjeçare, prindët kam vrej talentin tam. Kam qenë më shumë nga ona e dizajnit, po këtu kam zbulu se unë jam më e mirë nga ona e pikturës. Wenda mes tjera shtregoi se sa është e lidhur edhe me kursin dhe sa i ka ndihmuar në rindërtimin e saj profesional në art. Kjo është piktura e parë që kam bë, ka qenë dikon para 2 vjeteve. E preferuara jam kanë qenë disa libra. Ato e kam bë për mësuesin, kur kam përfundu klasën e 5, kam dash m'ia dhuru asaj. Edhe shumë, po, ja kam dhënë ditën e fundit. Është gëzu shumë, madje edhe ma ka dërgu një foto që e ka vënë në mur edhe e mban kujtim gjithmonë. Zakonisht nga një muaj marr një, ose mundet me shku ma gjatë, duke punu nga 2 herë njoftë. Ngjyrat më shumë të akrilik, të ngjyra normalisht, ka piktura në qelta, në bëllta, po gjitha më pëlqejnë. Prind kanë qenë gjithmonë në mbështetja jam më e madhe, po ashtu edhe profesori që na jep çdo ditë inspirim për me vazhdu edhe më mirë. Po ashtu edhe shoqëria jam kanë qenë gjithë kanë qenë kënaqur me arritjet e mia. Gjithmonë më kanë bërë dhe mundi më mirë që me vazhdu para. Po gjatë gjithë kohës mena me mësime, po kur të është kursi, kur është gjithmonë fokusuna vetëm të piktura, po në pushime edhe me piktur, po gjitha me gjithë kohën. Po, unë besoj që po, sepse gjithmonë çdo artist ka fillu ma vënë, ndërsa unë kam fillu shumë herët edhe kam vazhdu shumë para, besoj që kam arrit më shumë se tjertë. Të shohësh pikturat e saj mund të mendoni që i ka bërë dikush një moshë më të madhe, mirë po janë duart e saj akoma të vogla, por me një prirje shumë të madhe artistike, e ne ju urojmë që sukseset të mos ju ndalen asnjëherë.